Kosova duhet të kryej frymën që të hiqen masat e vendosura nga Bashkimi Evropian. Kjo është kërkesa e bërë nga ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, John Rod. Ai tha se shteti i tij e përkrah heqjen e masave, qoftë edhe në mënyrë graduale dhe se për këtë po punojnë. Por tha se për këtë duhet të ketë një vendim nga 27 vendet anëtare të BE-s. Ne po punojmë në largimin e masave. Pozita e Gjermanisë është shumë e qartë. Masa duhet të largohen, së paku, gradualisht. Por në BE, 27 vende duhet të arrijnë pajtimin dhe ky është proces që po vazhdon për momentin. Ne përkrajmë largimin dhe së dyti, qeveria e Kosovës duhet të kryojë një frym ku këto masa mund të largohen, ka thënë Rod. Me 18 qershor, përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell kishte dërguar një raport vendeve anëtare ku kishte propozuar që Kosovës të hiqen masat në mënyrë graduale. BE-ja kishte vendosur masa ndaj Kosovës pas razirave të shkaktuara nga grupet ekstreme në veri, të cilat kundërshtonin hyrjen e kryetareve shqiptar të dalë nga zgjedhjet në objektet komunale.